Шендетия, Униамемел Дили, Вингавшати Мушникова, Комуна е Призренит, да јам студент на колеги на АБА. Шендетия, Униам Алмир Велију, Винга Комуна е Призренит, да ја тој моменталист на Приштин, пршкак се пуна име ошт Кувенди Република со Косово, си кшилтар на Кувент Косово, да си асистент и групит парламентар та АКС, да асистент и зонјас Емилија Реджепи инга комунитети Бошњак. Шандетје, суксесе. Поја филојм Лојан, Г3. Е, пас. Ф2. А по лјуш ах шпеш ата? По, курт ком кох, шум ком дршир ме лјуит. Шах, ësht лјој шум е букур. D3. Ajo të lujtë për nëjë klub që ahut, apo? Jo, une vetëm për relaxim, kur kam shumë punë, shumë obligime, shahi po më dihmonë me o relaxu pak. Ju? Unë për lujtë për klubin e shahut Gjupan nga Prizreni dhe jena në ligën e dytë. Shumë bukur, suksese. Dhe jam konë njëherë kampion i Kosovës dheri 18 vjetë. Dhe jam konë në kampionatin në botëror në Greqi. O, po ti ko ke profesionalist për mu. A keni shansa me u kvalifikur në ligën më të fortë në Kosovë? Klubi juaj? Po, kena shansat mira, por nuk di që shahmati këtu. Shahmata? Po. Bravo, loja e parë përfundoj. Po, loja e parë përfundoj. Mëna mja fillu. Loja në dytë. Një zero për ju. Fillojmë lojën e dytë. A ke kryna i fakultet, apo? Po, shkollën e kom përfundu fakultetin e filozofik, shkencat politike, në UP, momentalisht jam master në studimet e siguris, isë për e ja, kolegji privatë. Shumë mirë. Nashta për shahje më i fort se une, por për politik jo. Për politik si jam. Shpresoj që mandatin tjetër do t'jem deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës nga komuniteti Voshnjak. Me punën teme që e boj. Sa jetu punu? Që mandat ju ditë punoj në Kuvend Kosovës. Apo me ndonë me lytë për nëjë klub qahut? Ja, jo se nuk jam lojtari fort për shah. A ki marrë pjesë në nëjë turnirë qahut? Po, po, vitin e kalumë kër e ka organizu shefi i bankës NLB në Prishtinë, ko marrë pjesë. She.
Se. Se posh. Ša. A kad ljoj je upni? Afar jam me up. Kušaš moj mir jaj fiton. Po. Skudzoj. Ša. Blokova kret. Šo? Ljoj je ondri šu pa, gati je me up ljojen. Šo? Šo? Bravo, Emel, bravo, Emel. E upa, da će tljoj, e upa. Čekaj, imat. Bravo. Suksese na vazhdim. Faleminderit edhe te shahut. Faleminderit edhe Klan Kosovës për që e mikon misafir të loja së shahut.